Të ndëruar koleg deputet, të ndëruar qytetar që po na ndiqni, të flasim për raportin e Komisionit Evropian, është të lehtë për neve këtu në kuptimin politik. Ne si opozitë kritikojmë pushtetin dhe pushteti lavdërohet. Për besën se dëgjojmë pushtetin duke lavdu, unë po ndihem pak konfuz, se është vështirë me besu që po flasim për të njëjtin në raport. Ose mos pushteti e kanë gatru, e ka lizu në ndonjë raport për ndonjë shtet tjetër, apo si që dëgjum edhe e kanë lizu vetëm një paragraf. Para se gjithash, para se me shqillu këtë raport, unë kam kritikën time ndaj komisionit, duke qenë se unë vlerësoj se raportet e këti komisioni për gjatë viteve kanë hindikipu qytetarët tanë për liberalizim të vizave. E çdo drejtësi e vënuar është edhe drejtësi e mohuar. Ama çka është me të vërtetë shqetësuese është fakti që sipas këtij raporti në vendin tonë mbi 18% e popullit tonë jetojnë me pak se 45 euro në muaj. E hajde tash disa këtu mund të më thotë që kjo nuk është drejtësi, është që 20 vjet kjo varfëri. Ama diçka që une mund të me tho me plet kuptimin në fjales që këtu 45 euro kur nuk kam pas me pak vler asë 20 dit e lejmo për 5 apo 10 vite ma hershme. Kjo që ndërën fatkesisht pasi që këtu çmime po shkojnë çdo dit me lart e me lart. Këtu 45 euro po t'i kalkulojmë në dit, të muaj t'i bje t'i jenë 1 euro e 50 cent në dit. Parë me ndonë në 1 euro e 50 cent, brenda një ditë të kesh, të mundesh edhe të blesh vetëm një bukë. Të tjera duhet t'i kursesh se të shkojnë shpenzimet mujore për qeshtet e tjera, për pagesat, si kur është rryma, uj, veshën bathje, e të tjera. Por, ku të morëm krahasimin me një këshiltar, të një ministre që paguat 7.500 euro që i bjen 245 euro në dit, sigurisht që është një krasim shumë i malë. Konsideroj që pushteti i cili pretendon shumë për zhvillim e barazi, të punoj me shumë në këtë aspekt, pasi që gjendja socioekonomike është shumë, shumë e keqe. E kjo gjendje nuk rregullohet vetëm me shtesa e me subvencione për kategori sociale, por me investimit të qëndrushme ekonomike për të siguruar vende të reja të punës që sigurojnë edhe një jetë të dënjitetshme. Normat e intereset janë rritur, çmimet e shërbimeve të institucione financiare e jo financiare janë më të larta. Bankat që e kanë maksimizuar realisht edhe fitimin e tyre. Kjo si pasoj që nuk ndërmeren politikat regulative nga pushteti dhe institucionet kompetente me karakter regulativ që do të mund të lecënte jetën e dhe interesin e qytetarëve. Kjo sa i përket barazis tuaj, të pasrit po behen me të pasur, e për të varfrit nuk o shpres, por vetëm varfrim edhe me të thellë. Sa i përket sistemit shëndetësor, u tha shumë, potencuan edhe disa kolegët situatën e të merrueshme. Në Kosovë vdesin 3 herë më shumë fëmijë deri në 5 vjeç se sa në Evropë. E përhapja e smundjeve të ndryshme është edhe më e lartë. Shumica prej tyre gjejnë trajtim vetëm jashtë vendit. Qeveria ka ngjecë në politikat për një sistem shëndetësor më të mirëfillt. Ka ngjecje në ligjin për sigurimin shëndetësor për të cilin kini premtuar shumë. Sistemi arsimor është shumë me keq. Mungesa e teksteve shkollore dhe mos pajisja e nxënësve me to e kanë kthyer Kosovën brapa, e sigurisht që në raport janë kritikuar edhe rezultatet e dobta të vlerësimeve ndërkombëtare. Sa i përket punëtorëve në veçanti të sektorit privat, të drejtat i kanë të shkelura e shumë prej tyre vitin e fundit e kanë humbër edhe jetën në vendin e punës, e kjo si pasoj që nuk ka kontrol të duhur dhe nuk ka siguri në punë.
ndërsa për punën tonë këtu në kuvend, si të besuarit e poplit, pra funksion i gjithë këtu që paguhem për mbi 2000 euro, zakonisht në raport ka kritika edhe për ne për mos punë dhe mos angazhim. Legislativi ka dështuar në mbajtjen e shumë seansave e shumë komisioneve, ka dështuar në miratimin e shumë akte ligjore që do të mund të ndikon dhe në përmisimin e jetës. Sigurisht që në këtë pikë jemi të gjithë fajtor, ama i pamuhushëm është fakti se barën dhe përgjithsin kryesore e ka majoranca. Edhe për këtë nga fakti që ju duhet të siguroni numrat, por edhe për faktin se shumë nga mungesat, si në komision, si në seansa, kanë deputet e pushtetit, kjo nga përvoja personale në për komisione dhe në seansa. Tentimet për kapjet e institucioneve nuk kanë ndalur. Në polici, në gjyqësi, në universitete, borde e shumë institucionet e tjera të pavarura për të cilin kini folur shumë. Ju kini thonë që familjarët janë për dasma, ju me gjasë, me familjarë, me shokë, me shoqe, edhe me librezat e partisë në balë, dasmat po i beni bashkë në institucione. Kini bruritur shumë, me s'ka korupcion, hajdat në burgë, e me ju po del që edhe korupcioni, edhe ajnia, besa pinzirën edhe njerës nga burgjet duke mbrojt nga këtu krime të padrejta. Bile ju përfajsoni dhe përdilni përmbroni ata dhe përfajsoni sistemin gjysor dhe të drejtsis. Sigurisht që për juve një sistem ideal do të ishte ku kryeqryeprori i shtetit do të ishte Nagipi, ndonë si udhëhec i policis Martini, ndërsa për gjykatë kushtetuese Albini. E dihet pastaj drejtësia si vojnë të psi. Në raport ka të cekur edhe çështja që 78 milion euro pa prokurim formal. Në aspektin të asnjë kundite ku nuk gjen mbështetje të asnjë kundite ligjore. Por i theksoj që mbi 78 milion euro të lëshuara me negocim ball për ball me gjas të kaj restoranti Ridvan Muharremit ama me në katin e dytë me ashensor special për Albinin. Viti i tretë i qeverisë suaj shkoi. Nuk e dija e moni mend balancet e premtimeve të realizuara apo ju, por nga bashkëbisedimi me qytetarë, nga llafet e juaja, këtu del se jeni mashtrues të mëdhej. E me ju, ky shtet, ky popull shënon vetëm regres e kurse si progres.